Një ekspozit modës mbretëror është hapur në palatin Kensington, ku është fashur pas 25 vitesh edhe një nga veshët më ikonike të princesh Diana. Ekspozita u pak zua me emrin Royal Style in the Making. Me këtë fustan të cilin e dizajnuan David e Elizabeth Emanuel, me material për 8 metrash, Diana vullosi i majhën në saj në fronin britanik. Claudia Cot Williams është kuratore e ekspozitës, në palatin Kensington. Ajo ka thënë se ky është fustani që po tërheq më së shumti vëmendjen e ekspozitit. Për fustanin e nusërisë të princeshës Sendir Diana, Emanuel ka thënë se është shumë e vështirë të besohet se ky fustan është krijuar para 40 vitesh, sepse duket sikur është punuar dje. Emanuel ka treguar se kur Diana ka shkuar në studion e tij për ta provuar fustanin, çdo gjë i ka shkuar lehtë, se ishte premtuar se fustani do të ishte për allor. Kuratorja e ekspozitës Claudia Akot Williams shpreson se ky fustan do të pëlqejë vizitorëve dhe të ndizë kuriozmin e tyre për ta parë atë.